Parte Një della mia pjesë të rëndësishme të fëmijërisime në Vlorë, praticamente la edhe più bella në fakt parte është pjesa më e bukur e fëmijërisime që sono le vacanze e janë pushimet verore dove ku via çdo vit nella casa di mia nonna, në shtëpinë e gjyshes sime, lì in atje, quella casa, në atë shtëpi non lontana da qui, io larg prej këtej, ho avuto la possibilità kam pasur mundësin di mettermi, diciamo, in contatto e di poi të vihem në kontakt dhe më pas immergermi të zhytem, si thuash, në kulturën italiane, perché tutta la biblioteca, sepse gjithë biblioteka e gjyshtim ishte plot me libra italiano, che në italisht, të cilat ai i blinte i koleksiononte. Io anche dhe atje il mio primo kam pasur edhe kontaktin tim të parë me filozofi che ata filozof që në atë kohë këtu ishin të ndaluar, që nga Platoni, Schopenhaueri. E kështu italishtja më pas ishte u bë një gjuhë seconda, ma e dytë. Io ero quasi pa, un isha pothuajse lingua a causa di gjuhësh, pra flisja dy gjuhë për shkak të të gjyshësime, pra që fliste italisht. Dhe eravamo qui, ishim këtu, ndodheshim këtu përballë këtij deti. Italia c'era dall'altra parte. Italia ndodhe nga ana tjetër e detit, po ishte e paarritshme. Ose arrinte vetëm nëpërmjet valve televizive. Che qui a Vallona erano që këtu në Vlorë ishin më të fuqishme. Perché si poteva edhe, sepse mund të shihej televizioni nëpërmjet televizor italian, pra nëpërmjet valve që vinin drejt për drejt pa oskurate, pa u erësuar, pra siç ndodhte në Tiranë. E poi la vita dhe më pas stata molto, jeta molto generosa, u tregua shumë bujare me mua, me brezin tim, sepse abbiamo avuto questa grande, patëm këtë grande opportunità, mundësi të madhe për të kaluar da una metà, nga një gjysmë di quella parte della vita completamente così, asaj pjese të jetës, pra gjysmë tjetës të mbyllur larg nga bota, në këtë gjysmën tjetër që me të gjitha po themi trazirat e veta, me të gjitha ato përjetimet, ngjarjet që e fantastike, sepse më në fund jemi kemi qenë të parët që mund të dilnim në atë kohë, sepse të tjerëve ju desh të prisnin shumë më tepër, ose ndëruan jetë si gjyshi im pa arritur ta bëni një gjë tillë. Për të gjysma e jetës, pra ka qenë e parë jetës, ka qenë më bujare. Mi fa molto piacere. Dhe është shumë kënaqësi për mua që të shoh këtë questo trend, diciamo, këtë prirje, këtë trend që ende ka është në fillesat e veta, italianët që zgjedhin Shqipërinë dhe sidomos Vlorën, non solo për, jo vetëm fare, per vive, për biznes, por edhe për të jetuar. Anciani që të moshuar arrivano qui, që vinë rrin këtu dhe rinohen larg nga rrëmuja italiane. Ma, por comunque sidoqoftë, essendo duke qenë në një vend, duke u ndodhur në një vend ku rrëmuja nuk mungojnë, ëh. Edhe nuk mund të kenë mall edhe për rrëmuja duke jetuar në Shqipëri. Quando Dami ha detto che Dami më tha që janë ka disa italianë që duan të antarësohen në Partinë Socialiste. Siamo arrivati addirittura anche erdhëm, madje ka arritëm edhe te kjo. Madje sepse më përpara ishin vetëm shqiptarët që donin të antarësoheshin në parti në Itali apo në Greqi, ku ka shumë tashmë që janë shumë aktiv, shumë qytetar shqiptar edhe ata në këshillat bashkiake. Sono sicuro che janë sigur që do të ketë edhe nga ata që do arrin deri edhe në parlament një ditë. Ma por questo non toglie niente, jo, diciamo, nuk i heq asgjë faktit që ju qui non avete il diritto di voto, të mos keni të drejtën e votës, ende nuk e keni, sepse normalisht unë jam i sigurt që per quelli che për ata që do të qëndrojnë
këtu più a lungo më gjatë do të vi edhe koha që të marrin shtetësinë si normalisht duhet të ndodh dhe për të tjerë që do të vinë un jam shumë dakord me ju sepse so della sua di aventura njoh aventurën tuaj për të qenë të qartë në fillimet nuk ju quajtën vizionar por të çmendur por midis çmendurisë dhe vizionit ka gjithmonë një lidhje midis të çmendurve dhe vizionarve gjithmonë ka një lidhje derisa më pas rrugët ndahen oppure ose si condividono bashkëndahen mund themi duke qenë në një sintezë të plot midis tyre pakës çmenduri nuk bën kur dëm mjafton që të jetë një çmenduri po themi e shëndetshme pozitive un jam vërtet shumë i kënaqur por per parlare di visione per folur per vizion un besoj se Vlora e l'Albania ma edhe Shqipëria, por këtu po flasim konkretisht për Vlorën, ka bërë hapa enormi të jashtëzakonshëm që nuk ishin, nuk mund të përfytyroheshin. Non tanto tempo fa, as edhe pak kohë më parë, as 7 vjet më parë, askush nuk e përfytyronte se qyteti mund të shndërrohej në këtë mënyrë, por kjo nuk do të thotë që gjithçka është në rregull, gjithçka shkon siç duhet, pra duhet që se ne duhet jemi të kënaqur. Un nuk jam i kënaqur, mendoj se ka shumë më tepër për të bërë se ajo çka kemi bërë. Por sigurisht tani mundemi të mendojmë edhe më me për masa më të mëdha, pra, për të gjëra më të mëdha, mbasi të kemi zgjidhur problemin e ujit që këtu ende është një problem, por jemi duke investuar për këtë. Mbasi pra të kemi zgjidhur problemet e infrastrukturave më të brendshme, questa parte kjo pjesë e dei utili più necessari e fitimeve më të mundshme dakord është në rregull por nuk mjafton arrivare a duhet të arrim aprire l'aeroport. Të hapim aeroportin, duhet të arrim të hapim portin turistik që dará la última grande spinta një shtytje të madhe të fundit të gjithë të ndryshimi sepse më pas me portin turistik edhe niveli diciamo di livello di entrate i të ardhurave pra i hyrjeve nga pikpamja financiare të qytetit do të ndryshojë. Do të ndryshoj dhe i gjithë zinxhiri i vlerave do të ndryshoj sepse do të krijohen sinergji të reja me prodhimin vendas dhe sigurisht më pas edhe zhvendosja e portit aktual të mallrave më këtej në Triport me sistemimin e portit të peshkatarve së bashku do të krijojnë një kuadër të ri le të themi të funksionit e të impaktit të portave të Vlorës qoftë nga deti qoftë nga ajri dhe do të japin do të krijojnë mundësi të reja për të zgjeruar hapësirën për investimet për shërbimet, për gjithçka që ka nevoj, për cilat ka nevoj një qytet, në fund fundit, me trendin në aprilin që kemi parë deri para pandemis, ka një potencial fantastik. Por unë do të thosha edhe se ajo që ne jemi duke bërë, nga ana tjetër, do me thënë brenda, në brendësi të Vlorës, me rrugën, drejt lumit të Vlorës dhe më pas me infrastrukturën që lidhë detin me malin e Tepelenës, malin e Tepelenës bën që në 45 minuta të mund të arrihet atje lartë dhe të kemi dy pejzaje krejtësisht të ndryshëm, dy temperatura krejtësisht të ndryshme, dy mundësi krejtësisht të ndryshme, një hapësirë kohore kaq të shkurtër, kaq të vogël, dhe më pas mundësinë për të
integruar të gjithë zonë, nga Vlora, Gjirokastra, Përbeti, e më pas në Sarandë, më poshtë në Sarandë, pra në një zonë të vetme, ku gjithë shka mund të preket, pra një afatkohore, brenda caqeve kohore shumë të arsyeshme, pa vuajtur për shkak të infrastrukturave të papërshtatshme. Unë besoj se është një hap i mirë ky, një hap i rëndësishëm. Për para se të vija këtu, ishim në qendër dhe po flisnim për këtë projekt të ri të qendrës historike, por atje, unë besoj që do tjetë një vlerë e madhe shtuar shëndërimi asaj ndërtese të vjetër tashmë, e cila do të shërbej për publiku, do të vjetë pra dispozicion publikut si një qendër informacioni digital për të rinj, në mënyrë që t'i bëjë të futen ata në botën e shërbimeve digitale që mund të krijoj punë, të gjeneroj punë pa pasur nevojë që të rinj të ikin. Dhe me përfitime mjaft të rëndësishme. Nga pikpamja pra e rrëve individuale dhe me një përfitim shumë të madhë për të gjithë komunitetin, sepse sa më shumë të kemi të rinj të aftë për të futur në këtë treg online, për të shërbyer botën, për të ofruar shërbime botës ose në botë, pa u zhvendosur, pa lëvizur, dhe aq më shumë do të kemi aftësitë të deburimet njerëzore, kapitalin njerëzor të brendshëm i cili mund të bëj, mund të japi Shqipërisë mundësim për të bërë hapa të mëdha për para, pra hope cilësore për para, hapat e arshme që do bëj. Dhe për ta përfunduar, unë do të thosha që e ardhmja, e ardhme është jo vetëm një ardhme mjaftë tërheqëse, por e rëndësishme është që është në duar tona. Nuk është një ardhme që vetëm mund të perceptohet duke parë pasuri dhe burimet natyrore, por është një ardhme cila mund tashmë, mund të kapet, mund të djetë, sepse kemi mund të kapet, pra sepse kemi kryuar bazën, kemi kryuar një bazë. Sigurisht nuk duhet kryuar asnjë ide që unë jam i kënaqur, nuk jam i kënaqur, ka shumë për të bërë, ka shumë probleme për të zgjidhur, ka një mal me për të ngjitur në çdo sektor, në çdo drejtim, sepse infrastrukturat janë të rëndësishme, por më e rëndësishme, edhe më e rëndësishme është janë njerëzit, mendësia e tyre, dhe për këtë këtu duhet punojmë fort me shumë durim dhe të përpiqemi të krijojmë sisteme të cilat ta bëjnë raportin midis qytetarëve dhe shtetit më të shpejt, më efikas, më transparent, dhe për këtë pra teknologjia digjitale mund të ndihmojë shumë, por duhet të kur shkohet në spital, në shkollë, ose të takosh administratën, nuk është teknologjia digitale që të ndihmon. Aty ka nevoj për aftësi morale, profesionale, të cilat duhet i ndërtojmë hap pas hapi. Nuk mund të presim për ata që, sidomos ata që flasin duke qenë Itali, Gjermani, në Angli, apo ata që shohin se si nga se shpërbër, si shpër Italia, si shpër Italia, pra duhet kujtojmë që është bërë në 7 vjetë gjithë kjo, pra. Ju keni këtë thënje, Roma nuk ndërtua në pak ditë. Sigurisht njerëzit kanë gjithmonë e më pak durim. Vlora nuk është një vend ku durimi është një virtyt. Una virtu, diciamo, le temi